الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. مدتي من سورة المسد. سورة المسد اسمها سورة البارة تنزبرت ببروفية صلى الله عليه وسلم. ذكي سورة كان أرسوية سبرسكة زبريتون i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur Zoti i shpallë fasda' bima tu'mar dil haptas me atë që Zoti ka urdhëruar, i ftoi njerëzit e Mekës të gjithë pranë kodrës ose malit të Safas dhe ju thot: a mendoni ju se nëse unë do ju thoja juve që mas të saj kodrë ose mas të imalë është një ushtri, do të pushtoj Mekën, a do të mbesonit? I thanë ata: po si jo, se prej teje s'kemi parë asë njëherë gënjeshtër. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ftoi dhe i tha, atëherë unë ju të rejgjë vërejtjen, pëse duhet besoni Zotë një të vetëm, vetëm atët duhet të adoroni, e nëse ju nuk e veproni një gjithë të tjilë, atëherë dijeni se kemi një ditë kur do të dalim përpara Zotit dhe ndëshkimi do të jetë i hashpër. Çohet i pari, xhaxhai i tij Ebu Lehebi, dhe i thotë: tebben leke ja Muhammed, eli hadha xhamaatena, shkatruar e mallkuar qofsh o Muhammed, a për këtë na mblodhi gjithë popullin? Në ato momente pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i zbriti profetit sallallahu alaihi wasallam, Allahu i zbriti profetit sallallahu alaihi wasallam surën: tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla narun dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablun min masad. I shkatëruar dhe i mallkuar është Ebu Lehebi. Ati nuk i bëri dobi as pasuria, as fitoi. Ai do të digjet në zjarrin e ndezur fort me flak. Dhe gruaja e tij gjithashtu, e cila mbart ferra mbi kurrizin e saj, në zjarrin e xhenemit, në fytin e saj do të jetë një litar për litarëve të zjarrit. Allahu xhallahu nëpërmjet këtij ajeti njoftoi se fundi i Ebu Lehebit do të jetë mosbesimi dhe zjarri i xhenemit. Dhe kjo gjë nuk vlen vetëm për Ebu Lehebin faktikisht, por çdo njeri që i vjen e vërteta dhe ai e mohon ose i kthen shpinën, përfundimi i tij do të jetë njësoj si Ebu Lehebi. Gruaja e Ebu Lehebit quheshte Ummu Xhemil. Kjo Ummu Xhemil vazhdimisht mbarte ferra dhe i vete në rrugët ku ecte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E Zoti njoftoi se edhe ajo do të ketë një jetën përfundim. Disa prej dietarëve të Islamit e numërojnë këtë sure Kur'ani si profetësi të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Në çfarë kuptimi është profetësi? Sepse pejgamberi sa se mjoftoi nëpërmjet kësaj sure se Ebu Lehebi dhe gruaja e Ebu Lehebit kanë për të besuar kur derisa të vdesin. Thonë disa prej komentatorëve, sikur Ebu Lehebi qoftë edhe me shaka ose gruaja e tij Ummu Xhemil, qoftë edhe me shaka thoshin u bën musliman. Me shaka jo kështu për vërtet, ose do të futë në Islam. I bje që kjo sure mos t'ishtë në vendin e vetë, sepse Zotë i tha në botën tjetër të jetë zargjenim, në vaj një që t'otë shahadetin, e që botë muslimana mund t'jetë zargjenim, nuk mund t'jetë një që t'otë shahadetin dhe botë musliman zargjenim.
Pa kjo konsiderohet një sure profetësi, si argument I profetësisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse më së vërteti këta njerëz nuk e pranuan Islamin. E dikush është më interesante, ja? Më interesante është se këta njerëz e kanë ditë vërtetën, qoftë Ebu Lehebi, qoftë Lureti, qoftë ata që ishin për rreth tij. Dhe Ebu Lehebi, subhanallah, ka një histori, histori interesante me çunin e vet. Një ditë biri I tij e injoron pejgamberin sallallahu alajhi wasallam sytë njerëzve. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam I ngën durrë dhe thotë, o Allah, o Zoti im, bëje këtë njeri që ta sulmoj një nga kafshët e egra, po e them kështu shqip shkurt. Kur vjen çuni I darkë në shtëpi, thot babë zot kështu kështu, thotë ja bëra Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Dhe qeshte. I tha I po e qërë ta. Tha e më tha kështu, o zot, le ta sulmoj një për kafshëve të egra. Një për kafshëve të egra. I tha mos më rëbirë, I tha qari paske bo vetës. Pa nuk thu të babë që është gënjështarë, është mashtrus. Lërë qartë e mund të apo. Ikën djali I ti për në tregti, për në shamë, dhe kur e merë vesh të jati, lënë gjdo punë për të ndalu. Lënë gjdo punë për të ndalu. Mirë po djali kështë ngullë këmbë dhe zdo të me pëtë jatin e vetë. Kur e pa jati që djali ka ngullë këmbë dhe do të shkojte, I thotë shokëve të vetë. Ju lutën, thotë mamani gjithmonë në mesë. Dhe e sa arrinë afër Jordanisë. Kur arrinë afër Jordanisë, duhet të fleshin gjumë. Dhe e fusin djalin e Ebu Lehebit në mesë. Dhe flejnë gjumë. Vetëm kur linë nga mesi natës, zhurmën, kishte ardhë një luanë, e kishte marrë, apo e shkatronë të trupin e ti, ose një ujë. E kanë gjetë vetëm robat nesërme. Po kështu dhe vetë e Ebu Lehebi, ka histori interesante vetë. Kur ndodhi lufta e Bedrit, I vjen haberi për dikujt, se pejgamberi sa ose më ka thonë në Medinë të gjithë kokat kur e shite do të bender do të ta kenë funin edhe I vjen haberi edhe bon loja që mos prezentojnë bedër gjeti një arsye dhe nuk prezentojnë bedër 2-3 ditë mas bedërit I bjerë një smundje që si u afroshin do të njerëzit asë me e morë sepse ishte smundje gjithëse u fry trupi I tij dhe u qel. Dhe sa u detyruan fëmijët e tij ta fusin në një, le të themi, thes e ta hudhin diku në një gremin shkretir nga fika se mos ngjitet smundja. Kështu që subhanallah. Është problem kur njeriu, domethënë, ose personi I vjen e vërteta, e kupton vërtetën dhe e mohon shumë problem. Mendjemësia, pushteti, fama, padrejtësitë që ka bën njeriu, dhe shumë problematika të tjera që mund të ketë ai që bën sebeb që njeriu mos ta pranojë Islamin. Ama asnjëna prej këtyre nuk është justifikim. Asnjëra prej këtyre nuk është justifikim. Që të dojtë urzodit, nuk e pranohë islamin se humbja pushtetit, nuk e pranohë islamin se humbja famë, nuk e pranohë islamin se humbja pozicionin, nuk e pranohë islamin se më viti I natë, pëse të ishin atot e vërteta, ose me të vërtetën, ose përfaqësuesit të vërtetës. Allahu në mbajtë në këtë fesat jemi gjallë. Amin. Sotin shumë kërë. Selamu alaikum.